Chati ko baj ka 3 muaj pa ujtë pishëm. Banorët thonë se nga ky problemi ka motëshëm nuk po vinë as ta afërmit e tyre që jetojnë e punojnë në vendet e perëndimit. Zyra për media e kompanisë Hidroregionit Jugor nuk është e qasshme për të sqaruar mungesën e ujtë në këtë fshat. Problemi i furnizimit me ujtë të pishëm në fshatrat e Vrrinit nuk po merr zgjidhje tash e sa vjet. Ka 3 muaj që banorët e fshatit Kobaj po përballen me mungesën e ujit në këto ditë të nxehta të verës. Që 3 muaj ditë që nuk na rrëdh ujë hiç. Çka bëhet për ne këtu? Ka med vetëm me lëshu e vanin. Vani nuk lëshohet për ujë. Po na çën fjalë pi shtetë dhe uja po dojmë me ardhë. Pushim, kemi dasëm me këta pi, u thëmë mos hajdi, se nuk kini se përgjim me asë se s'ka uj me pi jasë me lasën. A në regull kjo? Edhe Rizan Osmani ankohet se përshka këtë mungesës e ujit, nuk po i vinë as të afrëmit nga vendet e perendimit ku punojnë. Ky problem duhet të marë sa më parë zgjidhje, thonë banorët. Në që ata grëbeqit që kanë pas me marë, s'pëdojnë me orë, se s'po kemi se përshka me ardhë këtu. Uj jo, kushtet jo, asni të mirë, ma shkurt, kur një të mirë. Duhet me regullu e këtë punë, jo me nalonë që shtu që shkimi mitë. Na kimi mitë, ja mu të razu për këtuit, ja që të rrugdallë nuk ka. Shka që në firmë, na përzonë. Për shka? A nuk jam Kosova? Me orë të tëra, me munges të ujtë pishëm, po balafaqohet edhe bashkësia lokale e Zhurit. RTK disa herë ka kontaktuar zyrën për informim të Hidroregionit Jugor, por telefoni tyre nuk ka qenë i qasshëm.